Vendi dhe qytetarët e miratuan rekomandimin e pakushtëzuar, antarët e Bashkimit Evropian e njohën punën e realizuar. Këtu jam që t'i paralajmëroj lajmet e mira të shumë pritura për të shënuar suksesin pas angazhimeve të gjata. Për te kalimin e krizës, teksoi Eurokomisioneri Hanë dorëzimin e raportit të Komisionit Evropian për progresin e Maqedonisë, kryeministri Zoran Zaev. Vendi kaloi nëpër një rrugë të gjatë dhe krahas sfidave të shumta dhe tani ndodhet fuqishëm në rrugën evropiane. Ka ndryshim pozitiv, është ripërtrirë ndjenja e transparencës, energjisë dhe shpresës. Ndjehen vibrimet e mira në vend dhe kjo duhet të shpërblehet, thot Han. Ai theksoi se Maqedonia është shembull për ndryshime demokratike në rajon dhe se është impresionuar nga ajo që është realizuar lidhur me prioritetet reformuese urgjente. Sinqerisht uroj juve, qeverisë, parlamentit dhe opozitës për mbështetjen e këtij qëllimi kombëtar, tha Han në konferencën e përbashkët për shtyp me Zaevin. Komisioneri porositi se reformat nuk duhet të ndalen këtu, por të vazhdojnë veçanërisht në gjithësi. Gjatë konferencës së përbashkët me kryeministrin Zoran Zaev, komisioneri Han u shpjetur edhe për çështjen e kontestit për emrin ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë. Mendoj se është rast i rëndësishëm, është shumë e rëndësishme të kesh raport të mirë me fqinjët. Në politikë çdo herë ka kompromis. Të dy palët duhet të punojnë shumë dhe të gjejmë zgjidhje dhe të arrijmë një marrëveshje ferr. Kryeministri Zaev tha se marrja e rekomandimit të pastër është një motiv i fortë për arritjen e objektivit të vështirë, por të arritshëm, fillimin e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ai falenderoi vendet e Bashkimit Evropian që i përkrahën Maqedonisë dhe qytetarët e Maqedonisë dhe organizatën joqeveritare, sektorin dhe të gjithë faktorët e tjerë për përpjekjet e përbashkëta. Do të punojmë edhe më energjikisht në qershor të marrim datën për negociatat, vazhdojmë me reformat thelbësore dhe pas planit 369, do të konfirmojmë një plan të ri të reformave, theksoi Zaev. Komisioni Evropian ka vlerësuar atë që është punuar në dy raportet e kaluara për shkak të krizës politike dhe shtetit e robruar, rekomandimet ishin suspenduar dhe shteti ishte kushtzuar me reforma dhe ambient demokratik. Si vjet rekomandimi i pastër është i pakushtzuar, Maqedonia e përmbushi kriterin bazë demokratik për fillimin e negociatave, tha Zaev. A i theksoj se integrimi në Bashkimin Evropian do të nënkuptoj një klim më të mirë biznesi, paga më të larta dhe jetë më të mirë.